Nuk ishte tharë ende debati estetik, pallati i ngjan shokut e rë apo Skënderbeut. Që pak dhirë, kryetari dhe biznesmeni paraqitën në publik motorët elektrik, që do të lëshoheshin me qera. Duke imagjinuar se biznesmeni është turk gjymer, të gjithu turrën me lugë në brez dhe u rreshtuan për banketin e pas inaugurimit. Lumturi dhe neps lexohen në fytyrat e të pranishmëve. Koha fluturoi. Kryetari kapi burgun, motorët vazhdojnë të lëshohen me qera, hija e kryetarit i izoluar u krijon mundësia atyre që të rreshtohen këndshëm tek stacionet e biçikletave. Këto të fundit duhet të lidhen qetësisht dhe krenare në gardhin e rrugës, duke shijuar kështu investimin e huaj strategjik. O njësh. Lejo burr, mos bërtit mor burr, varja këtyre mor burr, shiko çfarë mrekullie. Ndërsa pallati mbetet i hesur, qyteti vazhdon të rrëshqas drejt të ardhmes që nuk e deshëm. Jo, merrni njëri telefonin do të vi gjova aty ku e ngjitë. Merrni çik njëri numrin e telefonit.